Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në A2 Business, unë jam Oriola Pampuri. Mbi 20.000 familje janë larguar nga skema ndihmës ekonomike, sipas raportit të Shërbimit Social Shtetëror për vitin 2018. Kjo ka ndodhur për shkak të mospërputhjeve në deklarim nga ana e tyre. Numri më i madh i familjeve të larguara i përket qarqeve të Vlorës, Kukësit, Shkodrës dhe Dibrës. Ndjeki materialin e përgatitur nga Ilir Sinanaj. Mbi 20.000 familje kanë dalë nga skema ndihmës ekonomike gjatë vitit 2018. Kjo është shifra që bëhet publike në raportin e Shërbimit Social Shtetëror për vitin që lan pas. Sipas të dhënave, përfitues të ndihmës në total janë 51.834 familje dhe individ në nevojë, ndërkohë që 20.202 familje të tjera janë refuzuar nga sistemi për mospërputhje gjatë verifikimit të dhënave. Shërbimi Social Shtetëror bën të ditur se numri i lartë rezultuar me mospërputhje ka qenë për shkak të mosdeklarimit të automjetit, marrëdhëniet me punësimin, mosdeklarim pagash të sakta, mospërputhjet të deklarimit pensionit duke mos deklaruar pensionin e invaliditetit në masa të sakta, por më së shumti ka pasur mospërputhje për shkak të mosdeklarimit të pensionit familjar. Qarku me numrin më të lartë të mospërputhjeve është Vlora, pasuar nga Kukësi, Shkodra dhe Dibra. 8.000 lekë të reja është ndihma maksimale që shteti u jep familjeve në nevojë. A mendoni se kjo është e mjaftueshme? Sigurisht që ja. Kur neve jemi punëtor me rroga nga 350 e 360 dhe nuk na del. Se të paguash ujë, drita e gjitha, s'ke se si. Për familjet shqiptare duhet pak më shumë sepse janë shpenzimet e shtëpisë, duhet drita, duhet. Edhe buka me 80.000 lekë nuk mund të jetosh për një muaj, është shumë e vogël. Shpenzimet dhe për çmimet janë sot nuk janë të mjaftueshme. E kupton, është diçka jetosh maksimumi 8 ditë nga 32 ditët e muajit, edhe 20 e sa ditë mos mjetosh. Kur? 80.000 lekë? Që janë 80.000 lekë? Asë jes janë 80.000 lekë. I thes mjell me 30.000 lekë. Për të përballuar jetesën një njeri nuk besoj se mund të haj me 8.000 lekë. Shteti duhet bëjmë veç nxjerrë nivelin jetik mesatar që duhet tu. Duhet të jetë sipas minimumit jetik të paktën zonal, paktën kushtet e Shqipërisë, është jashtë çdo llogaritje. Ndërkaq, buxheti i shtetit ka dhënë më pak para për skemën e ndihmës ekonomike. Sipas të dhënave zyrtare të Shërbimit Social Shtetëror gjatë vitit 2018, fondi total për skemën e të varfërve ishte 3.1 miliard lek. Kundrejt vitit 2017, fondi është kurrur me 1.4 miliard lek. Trendi në rënje i fondeve për të varfrit shkon në fakt në paralel me nxjerrjen nga skema të mbi 20.000 familjeve gjatë vitit 2018. Sipas ligjit, të varfrit në çdo qark evidentohen nga pushteti vendor, që harton edhe listat përkatëse. Fondet jepen nga buxheti i shtetit, ndërsa bashkitë sërish janë ato që kryejnë rolin e shpërndarësit të parave. Ndryshimet e paketës fiskale kanë hyrë zyrtarisht në fuqi tashmë pas votimit në fletoren zyrtare, duke u nisur nga data 26 shkurt, reklamat në mediat audio-vizive tatohen në masën 6%, po ashtu si furnizimi librave dhe furnizimi autobusëve elektrik. Ndryshimet në ligjin për tatimin mbi vlerën e shtuar përfshin edhe përjashtimin nga kjo taks për nën kontraktorët në fushën e përpunimit të mallrave jo shqiptar që rieksportohen sërish jashtë vendit. Në fuqi kanë hyrë edhe ndryshimet e kundërshtuara nga shoqata e prodhuesve, ato për aplikimin e normës prej 6% të kompensimit të fermerëve dhe përjashtimin nga kjo taks për importin e inputeve bujësore dhe makinerive bujësore. Të përjashtuara nga TVSH-ja janë zyrtarisht edhe shërbimet veterinare dhe importi lëndëve që përdoren për prodhimin e barnave. Ndërkaq, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë njofton se do të heqë lejet minerare për 12 subjekte që ushtrojnë aktivitetin në Krujë, në zonën e shpallur, peizazh natyror krahas të Verion. Vendimi për revokimin e lejeve ka ardhur pas inspektimit nga një task force e posaçme me grupe pune nga Ministria e Energjisë dhe ajo mjedisit, Ministria e Ekonomisë e Financave si dhe Ministria e Brendshme. Pas kontrollit në çdo subjekt rezulton se ato nuk kanë zbatuar në mënyrë rigoroze projektin teknik dhe atë të hapjes dhe shfrytëzimit të objekteve minerare, duke krijuar probleme për sigurinë teknike dhe mbrojtjen e mjedisit. Kalojmë tani tek zhvillimet nga bota. Përplasja me Shtetet e Bashkuara për tregtin duket se ka detyruar qeverinë kineze të marrë masa për të kënaqur kompanitë e huaja që duan të investojnë në këtë vend. Një ligj i ri që pritet të votohet javën e ardhshme heq detyrimin për të transferuar pronësinë intelektuale në Kinë dhe u garanton sipërmarrësve të drejta të njëjta me kompanitë kineze. Ndjeki materialin e përgatitur nga Angelo Aruni.
Parlamenti kinez pritet të votojë disa ndryshime të shumëprituara rrënjësore për investitorët e huaj. Drafti është një lëvizje që do të lehtësojë tensionet tregtare me Shtetet e Bashkuara dhe adreson problematikat e identifikuara prej kohësh nga kompanitë e huaja. Ligji eliminon detyrimin për firmat e huaja që të transferojnë teknologjinë e tyre tek partnerët kinez. Gjithashtu premtohet eliminimi i procesit të përzgjedhjes individuale të investimeve të huaja, ndërsa investitorëve u garantohen të njëjtat privilegje si kompanitë kineze në shumicën e sektorëve, me përjashtim të atyre në listën negative. Kjo listë përmban zonat që janë të paaksesueshme për bizneset joshtetrore apo që kërkojnë një proces të zgjatur miratimi. Zyrtarët amerikanë dhe europian janë ankuar për një kohë të gjatë për mungesën e aksesit të drejtë për kompanitë e huaja në Kinë, si edhe për vjedhjen e hapur të pronësisë intelektuale. Pavarësisht se drafti adreson këtë problematika, Dhoma Europiane e Tregtisë është shprehur e pakënaqur për shkak se kërkesat e Shteteve të Bashkuara po nxitojnë legjislacionin e ri. Votimi pritet të ndodhë më 15 mars. Për të folur pikërisht për pastrimin e skemës së ndihmës ekonomike bazuar në të dhënat e fundit të shërbimit social shtetror, ku gjatë vitit 2018 20.202 familje saktësisht duket se kanë dalë nga skema për shkak edhe të mos deklarimeve të sakta, siç thotë zyrtari i shërbimit social shtetror, por edhe mbi gjendjen aktualisht të pjesës dërmuese të shqiptarëve, gjendjen e tyre ekonomike, sociale. Unë kam ftuar në studio zonjën Oriola Pampuri, Ish-deputete e Partisë Demokratike. Mirë se erdha. Mirë se u gjeta, Aurora, Ish-deputete e Partisë Demokratike. Sakt pas dorëzimit mandateve. Zoja Pampuri, jo pa shkak kam ftuar sot në A2 Business, kam parë shumë aktive për sa i përket pjesës së varfërisë dhe nivelit të ardhurave të familjeve, duke takuar edhe familje të ndryshme. Përpara se të nisim diskutimin e shifrave dhe komentin së bashku, si është gjendja në përgjithësi në këndvështrimin tuaj? Në fakt, ne kemi ngritur si problematik. Ka qenë problematik ngritur diku vitin e kaluar, në këtë periudhë kulmoi, ku ne thirrëm për interpelancë kryeministrin, por gjatë gjithë kohës ne kishim takime në terren pikërisht për këtë arsye, për largimin nga skema e ndihmës ekonomike të thuajse 30.000 familjeve faktikisht janë. Zyrtarisht janë 20.202. Po, 20.202. Të gjitha këto familje janë larguar nga skema e ndihmës ekonomike apo nuk kanë arritur të ripërfitojnë nga kjo skemë për shkak të një, si thua, justifikimi, riformulimi, riformulimi i skemës së ndihmës ekonomike, pikëzimi i të cilës nuk u bë kurrë i ditur. Ne kemi thirrur në Komisionin e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ministren e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe me thënë të drejtën së bashku me ekspertët nuk kemi arritur të marrim atë të cilën do të qartësonte çdo qytetar. Pra skema është e paqartë në mënyrë se si kategorizohen përfituesit dhe ata që largohen nga skema. Patjetër që po. Unë pash buxheti, pra ulja e buxhetit për përfituesit për ndihmën ekonomike. Le të mbetemi në fillim te përfituesit që ta ezaurojnë këtë pjesën e skemës së pastaj. Atëherë 2017 janë 72.036. 5.834. Ka disa argumenta që të shërbimi social shtetror në raportin e tij që ne kishim bërë dhe insertin një vitën tonte. Ka mos deklarime nga ana e qytetarëve ose le të themi deklarime të pasakta. Do të thotë ka një automjet, nuk e deklarojnë dhe aplikojnë. Shiko, kjo është justifikim automjeti, të krahasosh atë që thuhet me atë që është ndodhur vërtet në terren. Edhe tani që kemi pasur takime në terren me qytetarë të thjeshtë, të cilët janë, me thënë të drejtën, jetojnë në një varfëri ekstreme dhe nuk e përfitojnë ndihmën ekonomike, nuk e përfitojnë pikërisht për faktin se mund të kenë një sobë, një lavatriçe të falur nga fqinjët. Kjo është një arsye. Pastaj ajo e makinës është një apo dy raste të cilat kryeministri i paraqiti që vjet në parlament dhe ishin thuajse qesharake. Nuk është kjo arsyeja. Arsyeja është sepse skema e ndihmës ekonomike fal një sistemi pikëzimi shumë në pikpyetje ose korruptiv do të thoja unë, përjashton nga ndihma ekonomike qytetarë të cilët vërtet e meritojnë të jenë pjesë e ndihmës ekonomike. Me diçka. Unë dëgjova në intervistë qytetarë të cilët thonin 8.000 lekë të reja. Në fakt një pjesë shumë e vogël janë ata të cilët përfitojnë. Sepse është skema e plot e ndihmës ekonomike, është përfitimi. Si thuaç, shuma apo shuma që qytetarët duhet të përfitojnë. Një pjesë e mirë për marrin 3.000 lekë të reja në muaj. Dhe 3.000 lekë të reja në muaj, mendoni ju se çfarë mund të bëhet, nuk kalon dot një ditë, jo mund të kalosh 30 ditë të muajit. Dhe përpos kësaj, un kam trajtuar dhe raste në të cilat ka familje apo nëna të divorcuara, të cilat nuk mund të marrin shërbimin shëndetësor, nuk mund të marrin shërbime të tjera dhe me 3.000 lekë të reja duhet të përfshin të gjitha këto shërbime të cilat ata nuk mund të përmbushin. Për të një informacion më të saktë për teleshikuesit që edhe ata ta kenë të plotë të gjithë puzzle-in, më lejo të bëja avokatin e djallit me argumenta dhe kundërargumenta. Qeveria është, le të themi, pushteti qendror.
Por ama me të varfëri direkt me evidentimin e tyre në terren nuk merret as kryeministri dhe as ministri. Merret pushteti vendor. Është ai i cili me ligj është i detyruar të evidentojë. Qeveria jep vetëm parat, edhe shpërndarja sërish. A mos ndoshta çalon puna këtu? Dhe jo tek hallka e qeverisë qendrore? Ne sa përmendëm dhe këto kolona e evidentojnë. Këto janë shifrat e ndihmës që jepen më pak para. Në 2017 4.5, 2018 3.1, 1.4 miliardë më pak. Këto evidentojnë më së miri ato që sapo ju thatë. Vërtet është pushteti lokal, ai i cili kontrollon terrenin dhe ai i cili e ka, si thua, në mbikëqyrje të gjithë këta qytetarë, të cilët kanë nevojë dhe ata të cilët e përfitojnë dhe ata të cilët nuk e përfitojnë. Por buxheti që alokohet pushtetit lokal për pikërisht për këto familje, si në 2018 është më i ulët. Dhe këta janë të detyruar të ndjekin një lloj linje për të përmbushur nevojat e qytetarëve, jo të gjithëve, jo të gjithë atyre të cilët kanë nevojë. A nuk ndodhin vers që në fillim përpilohen listat e pastaj dërgohen në Ministrinë e Financave për financim? Përpilohen listat, por ka një problem me listat. Listat bazohen në një sistem, në një listë ose sistem pikëzimi, i cili në rastin konkret, neve sot, edhe pse jemi jashtë parlamentit, nuk kemi një qartësi të këtij sistemit pikëzimit për përfitimin e ndihmës ekonomike. Pastaj, unë dëgjova një zotëri që u shpreh shumë qartë dhe ne kemi ngritur këtë si problem. Nuk mundesh të jesh në mbështetje dhe në ndihmë të familjeve pa përllogaritur minimumin jetik. Si mundet ti të vendosësh një 3.000 lekë apo 8.000 lekë të reja tavani i mbështetjes ekonomike në momentin që ti nuk e përllogaritur minimumin jetik? Ku bazohesh ti me këtë mbështetje? Kemi për të komentuar së bashku zonja Pampuri numrin e familje në skemën e ndihmës ekonomike, me të kuqe është në 2017, me të verdhë është në 2018 dhe janë sipas qarqeve Durrës, Vlorë, Dibër, Lezhë. Çdo kush mund ta shohë se sa kanë përfituar sa familje e sa kanë dalë nga skema në 2018. Shiko, nëse do t'ja paraqisnim një specialisti apo ekspertit huaj, sigurisht do të mendonte që në Shqipëri gjithçka është përmirësuar, se dalja nga skema e ndihmës ekonomike të familjeve integrohen në tregun e punës, kemi dhe sigurisht një rritje ekonomike. Ka ndodhur kjo? Absolutisht jo, është e kundërta. Neve kemi largim të qytetarëve, rritje të azil kërkuesve, kemi rritje të personave të cilët sot janë të papunë, dhe normalisht kur je papunë, niveli i jetesës është i ulët dhe niveli i varfërisë është i lartë, dhe duke qenë përballë një situate të tillë, ne nuk mund të jemi përballë shifrave të tilla. A ka pas abuzime skema? Sepse dihet, sepse ka pas nevojë për një pastrim, sepse shifrat edhe kontrolli i lartë i shtetit ka evidentuar që kanë pas kryetar komunash edhe antar të këtyre bashkiaqe që përfitonin ndihmë. Unë jam dakord me atë që skema duhet të jetë në mbështetje të personave të cilët vërtet e meritojnë këto. Por të thuash që ata persona, skema e ndihmës ekonomike është për persona të cilët janë vërtet në nevojë. Dhe të thuash që kanë dalë nga skema e ndihmës ekonomike persona të cilët nuk e meritonin këtë, ju a them me bindje, tani kam shkelur terrenin dhe kam takuar posaçërisht qindra familje të cilat janë përjashtuar nga skema e ndihmës ekonomike. Aurora, një të vetme nuk kam gjetur që nuk e meritonte ndihmën ekonomike. Nuk mund të themi që skema e ndihmës ekonomike ishte abuzive. Mund të themi që sistemi i pikëzimit sot është abuziv dhe do të thoja çon drejt një sistemi korruptiv. Zonja Pampurit, falenderoj që ishe në A2 Biznes. Ishte shumë kënaqësi për mua. Faleminderit. Faleminderit dhe ju të dashur miq që na ndoqët. Shihemi nesër, mirupafshim.